Qëla, ku është kjo asociacioni që u bë? Kushtrim. Se tash pak e kemi kalu në... Jo, se kemi kalu, po ku është? Ku është? Këto dhe më thonë vesh pak se kjo është një proces. A, proces? Jo, vesh pak. Ka njës 2013-2015, po. E thash disa herë këmë përsejt, nuk e kryin mandatin e parë. Këto ka njës disa levizje. Levizja parë është marveshja Bruxellit edhe Ohrit. Edhe Zoti Kurti e pranën publikisht. Tash, unë e di që Zoti Kurti ka me rasytu në ato që unë ju pështova prej Zajednicës edhe bënë asociacionin. Po kja dhe me thonë është... Kështu si që tha Blerimi, që s'ka Zajednicës ka asociacionin? Po, s'ka tha Blerimi, as Matoshi, as tjetri. Unë analizoj kryeministrin, se këta kanë drejtë mendimin e vetë. Po, në kuptimin e sajtë e me burë. Se tash vesh për nëzitë mu përla mas dhejna. Dhe me thonë... Unë s'pë nëzitë, unë jam kundër përlamis. Në momentin që ka njës disa levizin veri atje, dhe me thonë regjistrimi veturave, disa hapa ato përshijet që Kurti ka shprev vullnet politik për zbatimin e asociacionit. Shumë mirë ka bërë shumë. Tash, po kush për thotë që ke që burë? Na vesh pjathojmë edhe një sen, pëthojmë që kjo ka pas një ka uz, ka mashtru, ka thonë e shbëj, kjo pe bënë. Që të sanë pjathojmë, kërë gjësë pëthojmë që ka bo keq, ta pëthojmë vesh një rënti i pjanë zirëm, ta shku i dhenë, shë ka në bohune. Da po flosë, po pjatërim që nuk jënë të në ndëgju, po a i zotnija për Balmeje për shku statusa në Facebook dhe së për ndëgjën. Problemi o që, e da që është loku, sot që janisht, po që shtu ka thojmë, sot që janisht, femelimi nuk bojët për një ditë. Jo asociacion, se jo nuk është, këto është gabimi i jotë. Kush ka dhonë që konë kërëtës të ekzekutive, kush ka dhonë? Hajde dalimin. Vendimi gjykatës kushtetuse, që ka dhonë atoshe? Ka penetzoj e vendimin, plus 23 pika. E ka lezu mati. Plus 23 pika. Shiko, shukon asociacioni. Kjoke njërë të rjotja. E përshka e bënë ato parime? Përshka e bënë? Për kooperativën bujtësore të ata zonë. Mështë se bëllon. Asi që ka honë, gjukota ka honë. Asociacioni do të bëhet. Pika 2. Por do të bëhet asociacioni. Pa kompetenza ekzekutive. Jo, jo, se ka honë kështu. Me parëllëtit. Gënjështë. Se ka honë kështu. Jo, më bërta është se ka honë kështu. Gjukota kompetuse ka honë. Pika 2 e verdiktit. Asociacioni do të bëhet, pritak, që të pika kontestuese nuk janë në përputhje të plot. Me qka? Që nuk thotë shonë hirë. Qka? Shonë përputhje të plot. Aja s'ka pak aty shonë. Pritak, jo ka. Si në përputhje e në përputhje. E jo ka. A ka? Oshtë e pavër të erë kjo që e thunë. Cili ekspert juri të kjo që e ka paska? Ju e këni kryu atë botën e ju paralele. Ju militantët. Mos është e kundërta. Mos është e kundërta zotë. Ju militantët. Mos e keni kriju ju botën paralele. Okej, mos është ju militantët dhe ju.